Uniformat blu arrestuan tre autorë të vjedhjes së një kasaforte me 13 milion lek në një poliklinik. Si pas policisë së Tiranës, të arrestuarit janë Enis Mara, 33 vjeç, Fation Shahini, i njohur edhe si Fation Lila, 37 vjeç, dhe Euklid Gjelmeta, që gjithashtu mbante edhe emrin Euklid Habili, 38 vjeç. Burimet e policisë bëjnë të ditur se të arrestuarit mëngjesin e kësaj të martë, rreth orës 4 e 5 minuta, në rrugën e Kavajës, në ambientet e poliklinikës, kanë arritur të rrëmbejnë kasafortën në të cilën ndodhej vlera e konsiderueshme monetare. Në momentin e arrestimit janë sekuestruar edhe një makine tipit Mercedes-Benz, me të cilin qarkullonin autorët, një shumë parash, kasaforta, si dhe 4 telefonat celular. Ndërkohë të arrestuarit dyshohet se janë autorë dhe të vjedhjes së një klinike në rrugën e Dibrës. Ngjarje e ndodhur në datën 20 janar, ku kanë arritur të marrin një shumë prej 413.000 lekësh, si dhe kanë tentuar të vjedhin edhe kasafortën e kësaj klinike. Tre persona dyshohet gjithashtu të jenë autorë të një serie vjedhjesh të kasafortave në biznese në Tiranë, por edhe qytetet e tjera të vendit.